përshëndetje dhe prapë. Jam ka hyrë shumë qef i videove, po me qënë se jam në mbyllje të kësaj periudhës masive, të rrjedhjeve masive, po mbarojnë bojrat më në fund, dhe do bëj një tranzicion të vogël, një video që është tranzicion i vogël, por ke pjesa tjetër ku do fillojmë të merremi me dhuratat. Sot ajo që dua të bëj është të ngjyros disa kuti kartoni, cilat do të përdoren për dhuratat e vitit të ri. Bëjmë apo nuk bëjmë dhurata, nuk e di, mua më pëlqen të bëj dhurata. 2-3 herë kam bër një gjë që do dua të më kthehet në traditë që në fund vitit shpëndaj dhurata të vogla, por me kuptim për persona të cilët më kanë trajtuar mirë gjatë vitit, mund të jetë farmacistja, mund të jetë njerëzit e kafenes lagjes, ku unë pi kafe çdo ditë, mund të jetë një minimarket, ku shitësia ose shitësim ka trajtuar shumë mirë dhe mi është përgjigjur kërkesave të mia. Dhe për këto dhurata të vogla, sigurisht që nuk i kam mundësitë shumë të ndaja ekonomike për tu, dhe jo domosdoshmërisht njerëzit duan gjëra të shtrenjta, unë bëj veten time, bëj ato që ditë bëj më mirë me gjëra të cilat janë totalisht janë për hedhur, po unë nuk i hedh. Kjo është një kuti e vjetër për shembull. Kjo ishte një kuti e një pajisje, po tash e kosh nga mbrapa, e cila do të jetë një kuti dhuratash, që ka bërë një rrjedhje të bukur me pak defekte të vogla. Kjo është prapë një kuti tjetër, mbase do ta bëj pak më ndryshe, mund t'i vë diçka në sipërfaqe. Kjo është një mini karavas, shumë çip, shumë e lirë, e cila do ketë diçka 3D këtu në pjesën e mesit. Kur i hidhet verniku, kur bëhen me shkëlqim, bëhen shumë më të mira. Kjo është një kuti shumë super e vjetër, ka pas një tip medalje, më di nga kote e nga shekulli i kaluar, sa unë përkas shekullit të kaluar, shoku. Kështu që kjo është një kuti shumë e vjetër, cila brenda do të bëhet sigurisht e re, do të vendoset diçka tjetër brenda, kartona të cilat do t'i bëjnë një veshje shumë të bukur brenda. Ka këtë kapakun, ka ngjyrën klasike, një nga ngjyrat klasike të krishtlindjeve të themi ose të vitit të ri, që është jeshilja e këtij lloji, e cila po kombinohet me të kuqen dhe me tarizato. Dhe nuk do lyej gjithë kutin do të merrem më vonë, do lyej vetëm kapakun. Kjo tjetra është një kjo ka pas diçka tjetër, power box thotë për shembull. Po më pëlqeu se ka këtë verdhën brenda që do të thotë unë nuk kam nevojë fare të merrem pjesën e brendshme, rëndsi ka mos ta bëj pisk të pjesën e brendshme dhe rrjedhjen do ta bëj në pjesën e jashtme. Okej. Le të merrem këto të dyja, ndërkohë që sfond kemi këto të tjera. Kjo u duk shumë e bukur fillim, por nuk më kënaq ai shumë mbasi do punoj këto. Kështu që ajo që do bësh fare e thjeshtë. Si fillim do t'i hedh një bazë e cila ta ndalloj këtë pjesën e gërmave kështu, për bazë të përdor një gjë, e cila, e shpjegohen në videon tjetër, basi nisa me kënaqësi shumë malaj piktur, doli shumë e bukur, por nuk ishte aty ku doja unë, bëra në limloj, e hoqja komplet, dhe e hodha këtu bojën që të mësa qoj dëmë, sepse kjo është një katë mirët e rjetjes, që boja nuk shkon dëmë, o më thënë nuk të pëlqen e gjë, me kurajo, futi një spatu, gjëk, kulloj në një vënd, edhe del për bukurit. Ta një që do bëjun, këtë dhe avërdor, fili mirë si bazë, para se ta ti bëj përzirjen që ta të kryon në total një boj komplet tjetër, nuk do dhe qojmë dëmë, së qojmë asë gjë dëmë, edhe këshu dhe dil ka shumë e bukur, një në kej që faktikisht unë do të Mase jo. Po them që këtë do ta heq si boj. Okej. Nuk do ta lej kaq të trash, se pasaj fillojnë ato çarjet e famshme. Dhe këtë, me që ka shumë e bukur, do ta përdor për një kanavac, do ta derdh këtë gjën. Më duhet vetëm një shtres nga kjo, që të mulloj gjithë cepat e kutis, a kemi cep këtu, e lyë, me mbulojmë, dhe mi këtë do bëj një rjedhje. Mirë do ishte që dhe kjo t'ishte pak e ngritur, që do të të po marrë një kavanos, ta vendos poshtë kësaj, që të mos të ngjisi me atë dhe të rjedhi
Mirë, okay? Pra e derdhin pjesën më të madhe, atë që derdhëm do të ambledhin prapë. Kjo është kam telefonin tënd. Edhe... Se e bukur që e gëllë këshu, e kesh të aprish. Gjithë si. Tam që të aprishim. Nuk ju shikë të tyra, si ishën nga gishtë të tyra fyra. Edhe të bëj një për të rinjak shumë të bukur të lezeqme, por që më duhet të rast. Këtu do hedh disa bojra njëra mbi tjetrën, pastaj këto bojra do rrjedhin sipër kësaj. Edhe do rrjedhin tek kanavaca, sepse ne na duhet kutia sa më festive që t'jetë mundur. Sigurisht do shko festash, dikush tun lagje kishte vendos dritat, ma kaloi këtë radhë, se herën tjetër kam qenë unë, vitin tjetër kam qenë unë e para. Dhe po vinë festat, dhe pavarësisht se të gjithë ankohemi që janë kohë shumë të vështira etj, që s'ka, që ka mungesa. Unë them që nuk duhet të heqim dorë nga këto tradita, sepse sepse sjellin sin. Do të thënë, kënaqësia ime është kur kam pas shumë vitesh, kam shkova tek farmacistja i lagjes ku isha. Dhe ajo kishte mini kanavacën time, mbante akoma aty te banaku, që do të thotë kishte vërtet ishte pëlqyer shumë. Do ishin mini kanavaca, të cilat uni bëra në vend kartolina. Kështu. Ati edhe një pak blu, nuk e di se është blu, kjo është shumë e ujshme, po pak blu duhet. Ups, shofare të dhëtë një kupër jetu, po, s'ka problem. Të hedhëm dhe një qikë poj limoni, për të rast. Kam dhe një gjurë tjetër kosë. Të shirë shqef, kjo është për kënajsia, kjo bëhet, tani bëhet me fëmijët. Do të keni fëmijët kujdes, shumë që mos bëhe laq gjithë dy njanë, qeni një këndë që nuk bën shumë dotje. Dhe pse mos ta bëni, përgatisni një dhuratë si familje, nuk jo të mos dëshmëri që dhurata bëhet me shpenzime. Është njerëzit duhet kuptojnë që të gjithë kemi nevojë për dhuratë. Dhurata i pranon dhe mbreti thotë një fjalë, që do të ishte babi në fakt. Edhe kështu që pse mos i japim, nuk pëlqen të japim. Edhe shikoj një herë çato nxjerr. Okej. Tani ku ka hajt bu bëhet thërime, kështu që këtu gjithmonë bëhet shumë pis, unë prandaj vendos të pecetën përpara. Dhe të shofim njërë që të ndodhi këtu. Më se bukur po dhe këtu. E, të kesh të aprintosh në një letër atë gjënë. Sa bukur do ishte. Këtë e shpëndajmë. Nga gjitha anët. Që të nadali me shumë gjyra. Okay. Ti më sinqerë, ta koma nuk jam e knaqur me këtë. Këshu që... Njaftë. Këshu në slogani. Këshu që ti pusim dhe ca venje edhe pak rrjedhje tjetër. Kjo më pëlqen shumë, kjo është gjyrë neon. Kur thahet, në qofë se është mjaftushëm e trash, jep nuansa shumë bukra. Qa një gjyrë, të pusin qikë shumë pirkuaz, ose turkes, që është një kombinimi blues me jeshile. Dhe, hap kabaku, okej, okay, bukur. Pak turkes. Dhe të kuqe vrapë, se krishtlindjet kam simbolik të kuqen. Ok, herri e anojmë dhe njëherë. Këtë cepis është lyrë mirë. E qojmë nga kjo ana tjetër. E qojmë këtë cepit tjetër. Gjithmonë kur bëjmë këto zgjerimet, synojmë, do me thënë, nga ka shkure kuqe shumë këtej, e qojmë prapë në mes, pra e këthejmë nga e kundër ta e rëshkitjes që kemi bërë.
dhe lëm në pikën që na pëlqen. Okej, po e lëm e kaq këto, e që e shumë mjaftushëm, mosh ka e shilën, ka të kuqen, ka të verdhën, mirë do ishte të kisha pak gold. Tani bëjmë dhe një tjetër këtu ke kjo tjetra. Këtëra po e bëj direkt me këto. Edhim të kuqen, edhim të verdhën. Një shilën. Tani një nga gjërat e rëndësishme kur bëjmë këto është mirë që të vendosim ato niveluese dhe të shikojmë që e kemi të vënë siç duhet atë. Unë në këtë radhë e shoh që kjo ka një tendencë për një arsye ose për një tjetër që të vi këtej, të bëhet këtej rrjedhja. Kështu që herë tjetër ose kur ta bëni vetë, përpiquni ta niveloni paraprakisht. Lëmë mirënat. Si shifet edhe këtë e kam vendosur mbi një gotë në këtë rast, që do të thotë të buzët të rinë të pastra. Okay. Tjetra. Pra kjo është edhe kuti edhe paketim njëkohësisht. Për shembull, tek kjo kuti specifike nuk dua të vendos, nuk dua ta mbyll me kapak sipër, meqense kjo është nga ana tjetër është e verdh. Dua të vendos një yll të thjesht nga ato që varen në pemë, cilën do ta bëj, kam shumë yje nga këto, do ta bëj me balt, disi më të madh se ato që kam në gjendje. Dhe për dhe jam dikujt dhuratësh, komplet simbolike, nuk ka lidhje me anën materiale, dhe është për njerëz të veçantë, të cilët ndajnë të njëjtat principe me mua, kështu që e di që do i pëlqej. Dhe unë paraprakisht i them, ky ishte falënderimi im për çdo fjalë të ëmbël, për çdo akt të vogël mirësie që më ke bërë gjatë vitit. Ti po duash mund t'ia dhurosh dikujt tjetër, s'është edhe ta mbash për vete. Pra, këto do të thahen, do bëhen si ato, pastaj do të paketohen, do lyhen me vernik, janë totalisht me mbetjet e bojrave, që do të thotë nuk ka shpenzim shumë të madh, dhe dalin shumë të bukura. Dhe them se do bëj disa njerëz, do gëzoj disa njerëz. Kaq.